Ne në këto momente dashurisht do të flasim për shëndetin, do të flasim për mundësinë që të çlirojmë jo vetëm trupin ton, por dhe trurin, duke ditur që praktika që zonjusha do të na këshillojë në këto momente është një praktikë edhe shpirtërore. Një praktikë shpirtërore e cila duhet datoj shumë kohë më parë Arjon, edhe që po gjen një përhapje jashtëzakonisht shumë të madhe sot në botë, sikurse është pikërisht yoga. Ajo vjen nga Egjipti. Cila është arsyeja sepse ka ardhur në Shqipëri? Ne do ta pyesim menjëherë. Është një yoga teacher, një trajnuese e jogës, e cila e ka emrin Eja Hafam. Fahan. I'm sorry. Not okay. Good morning and welcome. Good morning. Thank you so much for having me today. Faleminderit shumë që më keni ftuar. Sigurisht unë do të bëj edhe përkthyesën pak Unë do të Arjon, bëj pyetjet. ndërsa ti do të bësh pyetjet në mënyrë që të koordinojmë sa më bukur me këtë intervistë. So you started learning yoga when, at what age, what happened with your life that like Kur ke startuar it të came with this? mësosh dhe të japësh yoga, çfarë ka ndodhur në jetën tënde? He's translating. So. Yes. So the first time I started yoga, I was studying in the American University in DC. I started a class, which I didn't like at all. It was very tough, was very strong, was something like, oh my God, what's this? I don't know what to do with it. But there was a part in it that was the meditation at the very end that really got me hooked. So later on, I started to get into the meditation. And when I got into the meditation, I realized... Stop. Eja. Eja, stop. We have to translate. Histori shumë e bukur, po tregon se në fakt kur ka nisur studimet e larta pikërisht në Amerikë, ka patur një deg, le të themi, relativisht vështirë për të studiuar etj, po një nga seksionet më interesante të kësaj dege ishte pikërisht meditimi, ku Eja edhe u fokusua dhe u përqendrua edhe diçka brenda saj ndoshta lindi, si thua Arjon, edhe të roqi. Yes. So, Restart. I forgot about the translation. So when I got into the meditation part, I loved it very much. But then I realized that I couldn't sit in meditation for a long time. I would have numbness, my knee would hurt, my back would hurt. Okay. So then I started the yoga, or what we call the asana practice. So I got first into the meditation, and then I realized that, oh, there's something wrong with my body, or I need to work it out more. So this is when I started the yoga or the asana practice. Wow. Shumë interesante. Shumë histori interesante. Po tregon Eja se e nisti me meditimin dhe pastaj në atë pozicionin e vetë I vinte çik supi, vinte çik beli, vinte pak për çikia, I vinin çik pjesë të ndryshme të trupit që ndoshta edhe si dinte që I kishte. Dhe aty pikërisht ishte momenti kur kuptoj se në fakt duhet të ushtrohej pak më tepër, edhe se ishte edhe një praktikë tjetër e cila merrej me, le të themi, përkujdesjen përgjatë Jo vetëm të shpirtit, por edhe të trupit. Të shpirtit, por edhe të trupit, sikurse është yoga. How would you describe yoga? Yoga is a spiritual practice. Most people think that yoga is more of a physical thing, like you do all the poses that we're showing on the screen, but actually yoga is much deeper. It's a lifestyle, it's a way of being to get you happier and more fulfilled and healthier, of course. Shumë interesante se si e përshkruan Po, eksakt, se si e përshkruajnë njerëzit jogën, sepse normalisht yoga lidhet ndoshta me thjesht estetikën e trupit ose të pozicioneve që ne shohim të publikuara edhe në rrjetet sociale ose në media në përgjithësi, po nga ana tjetër yoga është mënyrë jetese, thotë është lifestyle, është koncepti se si ti ushqehesh, besoj edhe se si ushtrohesh me veten tënde. Edhe mbi të gjitha, si e përshkruan shumë interesante, është një praktikë shpirtërore më tepër se sa vetëm ushtrime fizike. So you were very young when you started doing yoga. What happened next that you became like a yoga teacher practically? Ishe shumë e re. Ishe shumë e re kur fillove dhe startove me jogën, ta bëjmë çik të paktën për publikun. Patjetër. Dhe çfarë po ndodh aktualisht I them me jogën dhe kur nise të bëheshe mësuese, po. So the thing is, and I started then to go to Thailand for a meditation retreat, not a yoga retreat, a meditation-based retreat for 3 weeks in the middle of nowhere, in an island in Koh Noi. And this was alone? You were alone? Alone, completely alone. I was the only person actually chosen from the Middle East and North Africa. I went there 3 weeks, 4 hours meditation, 2 hours of satsang. My life completely changed, and I decided that this is really what I want to pursue in life. For 3 weeks, everything changed. Edhe për publikun. And then, of course, later on, I started to get more training in meditation and in the physical practice, the asana of the yoga.
Then I traveled to India, got my 200 hours, then 300 hours, then yoga One therapy. step at a time. So, ka qenë për 3 javë në Tajland, aty ku në fakt ka marrë valixhet praktikisht dhe ka shkuar vetëm. Ka nisur një kurs në lidhje me meditimin, ka mësuar shumë në lidhje me meditimin, si funksiononte kjo praktik dhe gjithçka tjetër. Dhe pikërisht kjo eksperiencë 3 javore, Eja thot se ja ka ndryshuar të gjithë jetën e saj, ka dhënë një këndvështrim dhe një koncept komplet ndryshe për stilin e jetesës dhe pastaj u dedikua drejt jogës, teksa ka bërë trajnime në where? To India? You've been first to Thailand, then to India, and lots of other places to get the yoga training and the teachings. Do me thënë, ka qenë në Indi dhe në shumë vende të tjera më pas, të cilat ajo i ka vizituar për të specializuar në lidhje me jogën. A është yoga sot mod? It's now, yoga is becoming more like a trend, or it's something that like really helps us? Well, do we do yoga just for Instagram, or? Well, I have to be very honest. Unfortunately, right now it's being taken off its core. It's becoming more of physical, more of a show-off, more of a competition, more of a gymnastic than it is a spiritual practice. Especially right now when you take the yoga from the East, which originated in India, all the way to the West and the US and Europe. Something starts to change. Po bëhet pak më komerciale, praktikisht tregon Eja, teksa njerëzit po e shohin më tepër si një gjimnastik, po e shohin pak më shumë si një trajnim fizik, se sa si një trajnim shpirtëror në cilin edhe ka lindur nga India dhe nga India. Nuk e di se sa e vërtet është, po nëse e pyet Mikeshën tonë, nga një koncept oriental, pra lindor, është kthyer në një koncept verior, ose le të themi amerikan. Kur thua sot yoga, fatkeqësisht thua Los Angeles, nuk thua më Indi ose Thailand. So now we're seeing yoga like if before it was like an East practice, now we're seeing it more like a modern practice, like American yoga or West, this West, everything with has to do with yoga. How do you see it? It's becoming more commercial now. I would say it's okay even if people are approaching yoga from the physical aspect that, oh, I want to get flexible or I want to get strong. That's okay because, again, at the very end, they would feel something that will take them deeper. And this is what happens with most people. They come and they are very interested in the physical aspects or the asana yoga. And then they find that, oh, at the very end, there is something that literally changed in them. So they start to dig deeper and maybe they do breathing exercises, later on meditation, and they get hooked and they get the essence of the yoga. Vetëm për ta përkthyer, nëse do ta përkthesh ti. Është në një farforme thotë shumë interesante fakti që të njihen me këtë proces, nuk është e rëndësishme se dhe ku e kanë takuar, rëndësishme ka që të fillojnë ta praktikojnë, pastaj më pas do të lind dëshira për të shkuar pak më shumë në thellësi jogës, për të mësuar më shumë, për të kuptuar më shumë nga yoga, kështu që nuk ka shumë rëndësi nga e kanë mësuar se si janë aprochuar, se si janë lidhur me këtë. E rëndësishme është që janë futur në këtë fushë të bukur dhe pastaj kërkojnë të dinë pak më shumë, teksa impenjohen me frymarrjen edhe të gjithë proceset e tjera. What brings you to Albania? Çfarë të sjell në Shqipëri? So actually we have a partnership. The airplane. The airplane. What brings you in a way, the plane is one thing. The second thing is that we're hosting a yoga retreat here in Albania. We're bringing 20 Egyptian people, Egyptian group coming all the way from Egypt to do yoga, hike in nature, go to Albanian Alps all the way in the north. Especially that the co-teacher that we're having has been here for 2 times, and this is the 3rd time doing a yoga retreat. Arsye sepse kemi ardhur në Shqipëri, do t'jem unë, do t'jene edhe 20 të tjerë persona të cilët do t'udhtojnë nga Egjipti për të bërë një trajnim të thellë të jogës, do t'jeti përqendruar në Alpet e Shqipërisë, kryesisht në zonën e Thethit edhe të Valbonës, teksa do të shkëmbehet praktikisht një lloj eksperiencë edhe me kulturën e vendit tonë. How you contacted Albania? How was this whole process of you coming here? I'll tell you, so it became easier after like the Egyptian and the Albanian authorities, they like lifted the visa regulations or something like that, so it became easier for Egyptians to join or to come to visit Albania. Pra lehtësimi burokratik praktikisht midis dy shteteve, Egjiptit dhe Shqipërisë, lehtësoi vizat. Yeah. So this made it easier, and I guess from last year, lots of Egyptian groups have been coming here.
And the co-teacher that we're having in this retreat already organized 2 retreats, and he had a really good relationship with an Albanian travel agent. So he told you about He Albania? told me and was like, let's do a co-retreat together. I was like, oh my God, you know what? This is the best thing, let's do it. Do thotë një nga trajnuesit të cilët do të jenë prezent në këtë organizim, ka qenë 2 herë më parë në Shqipëri, ka patur një eksperiencë shumë të bukur, dhe kështu ja ka treguar edhe Ejas Shqipërinë dhe menjëherë ka pranuar ftesën për të qenë pjesë e këtij Çfarë i pëlqeu nga Shqipëria? What did you like, like for today's just beginning? Just arrived yesterday, and I went to the famous square, ate some food, had some rest, but we're still starting, and we're going to have like a big tour in the north in Seth National Park, in Valboni, and then we're going to go south to the beaches. So po prezantuesi televiziv, si të duken? How do you see the TV hosts? He's saying. Very nice, huh? Yeah, of course, absolutely. Eja tregon se në fakt ka mbërritur vetëm ditën e dieshme në Shqipëri, ka vizituar pak nga Qeshi Skënderbej dhe ka provuar le të themi gatimet shqiptare, ndërsa tregon se do të jetë përgjatë një turi shumë të gjatë në të gjithë Republikën e Shqipërisë, që do të nisë nga Alpet dhe pastaj do të vizitojë edhe gjithë pjesën e poshtme të jugut, le të themi edhe të Bregdetit tonë. Kur fillon procesi? When will this retreatment start? So it's starting next Friday from the 8th of July until the 15th. Do të nisë nga e premtja e korrikut deri praktikisht do të jetë një javë trajnimi deri në datën 15. Është e hapur për të gjithë, kushdo? Is it open for everybody or is just dedicated to these Egyptian girls and boys that are coming for the It's mostly open for everyone, like of course if anybody wants to join, but mostly because our clients and the people who know us and the students are already Egyptian, so they are interested in like mixing traveling and wellness and yoga together. So whenever we announce a retreat somewhere, they would love to join to explore the country while learning about yoga and getting deeper. Është e hapur për të gjithë praktikisht, por kryesisht do të jetë me këta persona të cilët do të udhtojnë nga Egjipti për të përjetuar këtë eksperiencë, por patjetër kushdo mund të bashkohet. How will this retreatment be organized? Like, will you do yoga early in the morning? How will this whole process go? So it's It's mostly yoga and a hike. So we have 2 days where we hike to the waterfall and another like 7-hour hike. And we mostly have 2 yoga sessions every day, like a sunrise and sunset, and a workshop learning something about the yoga philosophy and about the elements of nature and how it's manifested within our bodies and our world as well, and how we can learn to balance the body using the elements of the universe. Shumë interesante, praktikisht është procesi i parë për të nisë ditën dhe më pas kanë ecë të shkretët 8 orë, 10 orë dhe kthehen dhe bëjnë yoga. Pra do të jetë një proces midis hiking, ngjitjes në mal për të vizituar ujvarat e veriut, ashtu sikurse do të jetë patjetër edhe yoga që do të nisë në mëngjes edhe në darkë. Would you recommend yoga early in the morning or the sunset yoga? I would recommend whatever people can do. In the morning before going to work or even afterwards, they can start with very little time, like maybe 5 minutes would be perfect. They don't have to say, oh, I need to do 1 hour practice to be perfect. No, just start where you are, whenever you can, 5 minutes, 10 minutes, but most importantly, make it consistent and make sure it's on empty stomach. So preferably in the morning, but still, people can do it anytime. Njerëzit mund ta bëjnë patjetër kur të duan jogën edhe kur ta ndjejnë lirshmërinë. Është më preferuar, thotë zysha jonë e jogës, që të bëhet herët në mëngjes ose më mirë të themi me stomakun bosh praktikisht, dhe mund të nisë edhe me pak minuta, mund të nisë vetëm me 5 minuta, mjafton që të jemi konstant në këtë proces edhe të mos ta neglizhojmë. Doja t'i thoja Ejës që ka një këngë të dedikuar nga Ardit Gjebrea, që je eftoj ta dëgjoj, që thuhet Eja me diellin Eja. Që unë kam vënë në storyn tim në Instagram për më tepër. I already said to Eja that the Eja in Albania means you can come, welcome. Thank you so much for being here, and thank you for talking more about and speaking more about yoga, which I think it's a very nice practice to find the balance within us. Sure, thank you so much for having me, and I'm very much looking forward, and I'll keep you posted about what happened during the retreat and afterwards. We are very curious about it. Thank you. Thank you. Thank you so much. Do t'ju mbaj, thot Eja, të angazhuar vazhdimisht në lidhje me postimet dhe se çfarë do të ndodhë në Shqipëri përgjatë këtij retreatmentit të jogës, ndërsa ne Arjon do t'ikim tani se do bëjmë jogën tonë. Takojmë pas pak.